Sonte në Vision Plus nisë rrugtimin Ferma VIP 2, edicioni i dytë i këtij formati vjen me risile në moderimin e Luana Vjollcës. Berisha fton Ramën të miratojë së bashku ligjin për minimumin etik që do të sillte rritjen e pensioneve, premtonte uljen e taksave për apartamentet. Ekspertët kërkojnë shtimin e laboratorëve në pikat kufitare për rritjen e sigurisë ushqimore, më shumë kontrolle për produktet e rrezikshme në treg. Ora 19 mbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve në Vision Plus. Ishin titujt, shkojmë tani me radhë. Sonte në Vision Plus nisë spektakli i shumë pritur Ferma 2 VIP. Formati i rekordeve në shikueshmëri, këtë herë në moderimin e Luana Vjollcës. Në mbrëmje do të zbulohen edhe konkurrentët e edicionit të dytë. Publiku mund të ndjek në çdo moment të ditës veprimet e fermerëve në kanalet e dedikuara në platformën Tring. Spektakli shumë pritur nga të gjithë Ferma VIP 2 do të nisë rrugëtimin nga sot vetëm në ekranin e televizionit Vision Plus dhe 24 orë në 2 kanalet e dedikuara në Tring. Edicioni i dytë i këtij super prodhimi garanton një sukses të vërtet, duke sjellë në ekran emra të njohur nga bota e showbizit dhe jo vetëm. Ky format do të mundësojë një kombinim të përsosur mes aventurës dhe mbështetjes së bashkëpunimit, ndërsa çdo pjesëmarrës do të bëjë gjithçka për të arritur finalen. Në moderimin e Luana Vjollcës, ky prodhimi Vision Plus do të sfidojë aftësitë e pjesëmarrësve në punë fizike, si dhe strategjitë e tyre për të krijuar aleanca, për të menaxhuar emocionet dhe për të bashkëtuar në një ambient ku çdo hap mund të ndikojë në fatin e tyre. Përveç ngjarjeve që do të zhvillohen në ferm, ky sezon do të sjellë elemente të reja që do të japin programit një ritëm të shpejtë dhe të paparashikueshëm. Momente të tensionuara dhe sfida që vënë në dyshim forcën dhe durimin e secilit janë një pjesë e rëndësishme e këtij edicioni. E madhe ka qenë jehona e deritanishme, kurreshtja ende pa nisur, po të shumt janë emrat që janë përfolur dhe diskutuar në rrjetet sociale, si konkurrent, si të ftuar apo si opinionist të spektaklit të madh. Përmes një miksimi të elementeve të reality show dhe programit të lojrave, Ferma VIP 2 do të angazhojë të gjithë ata që e ndjekin, duke u bërë kështu një nga spektaklet më të ndjekura dhe më të diskutuar në Shqipëri. Nga kjo e hënë, mos ju ndani 2 kanaleve të dedikuara në platformën Tring si dhe ekranit të Vision Plus. Sali Berisha ftoi sot kryeministrin Rama që të miratojnë së bashku në parlament ligjin për minimumin etik, që do të çonte edhe pensionin më të vogël në shumën 200 euro. Kreu Demokrat u ndal edhe te çmimet e larta të apartamenteve, duke premtuar uljen e taksave aktuale. 2 ditë pasi kryeministri Rama premtoi rritjen e pensioneve në 200 euro, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili prej kohësh e ka pasur këtë premtim, i bëri ftesë liderit të majorancës të mbledh parlamentin e të votojë rritjen e pensioneve. Berisha ka sjellë në vëmendje se disa muaj më para i depozitoi projekt ligjin për vendosjen e minimumit etik në masën 200 euro, duke theksuar se mjafton që Partia Socialiste ta votojë këtë ligj, e zgjidhet edhe problemi i pensioneve. Ligji i minimumit etik sillte në mënyrë automatike pensionin minimal 200 euro. Sepse nuk mund të kishte pas vendosjes minimumit etik asnjë shqiptar që merrte në dën 200 euro. Në qoftë se Edi Rama do të provojë se nuk është një rrenc 2 metra, le të vi ta votojmë nesër në parlament, ta thrasim parlamentin, ta votojmë ligjin. Ja, të vi nesër. Kryetari i Partisë Demokratike prezantoi sot një paketë ulje taksash në sektorin e ndërtimit, që synon të sjellë uljen e çmimeve për apartamentet. Taksa 3% e strehimit social mbi çmimin e shitjes shfuqizohet.
Tarifa 1% e lejes së zhvillimit mbi vlerën e investimit shfuqizohet. Tarifa e rivlerësimit të pronës do ulet nga 5 në 1%. Si mundet të përballen njerëzit me rrogat më të ulta, me shërimet më të larta për shërimin. Nga ana tjetër, Berisha premtoi luftë ndaj krimit, paratë të cilit sipas kryetarit të Partisë Demokratike janë futur në ndërtim. Me rrekullat që ne i quajmë monumentet të drogës dhe korrupsionit, është e faktuar që 80% e financimit tyre nuk vjen nga bankat, vjen nga nën toka. A e dini ju kush është në këmbësja e Rams për lejet dhe për projektet? Ajo është zonja Rocco, motra e 2 lejtnantëve të Suelçes. Faktikisht, lejet e ndërtimit dhe projektet i menaxhon Edi Rama me Suelçelen. Kjo është e vërteta. Krahas premtimeve në fushën ekonomike, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha përsëriti vendosmërinë e tij për të zhbërë reformën në drejtësi, e cila sipas tij ka dështuar. Ekspertët e ekonomisë e konsiderojnë si populist premtimin e partive për të arritur pagën minimale në nivelin 500 euro. Sipas tyre, nisma prek në shkallë të gjerë bizneset dhe veçanërisht ata që janë të formalizuar me rrogat. Rritja e pagës minimale është një premtim që çdo parti politike e bën pjesë të programit elektoral në çdo fushatë zgjedhore. Edhe këtë herë, 2 partitë kryesore premtojnë se do të rrisin me ligj pagën minimale në 500 euro në janar të vitit 2026. Aktualisht, paga dysheme është e pandryshuar në 40.000 lekë bruto nga viti 2023. Por pse partitë politike kanë pjesë të premtimeve të përsëritura? Është efekti populizmit, është dëshira për të marrë vota dhe duke pasur parasysh që paga minimale përfshin një shtresë shumë të gjerë të popullsisë, patjetër që ashtu siç merrem me pensionet, merrem edhe me pagën minimale. Pra them, efekti elektoral 1 dhe populizmi 2 janë arsyet që në çdo moment paga minimale preket dhe interesante është që ne prekim paga minimale dhe atëherë kur kemi zgjedhjet pushtetit lokal që nuk ka lidhje fare, partitë politike e premtojnë. Pavarësisht se ne mendojmë që ka një nivel ose një standard jetese, pjesa më e madhe janë me minimumin jetik. Dhe nisur nga kjo, normalisht që sfida ose dalja me pjesën që unë do rris pagën minimale bën që shumë veta që janë në zonën gri të kthehen dhe të pranojnë dhe të votojnë për atë pjesë që do t'i rrisi pagën minimale. Rritja e pagës me detyrim nga qeveria është një kosto më shumë për biznesin. Për ekspertët, pagat rritën bazuar në produktivitet, ndërsa në tregun vendas janë rritur vetëm me ligj. Por kush përfiton më shumë nga një vendimarrje e tillë? Paga minimale efektin e ka vetëm tek biznesi formal, sepse biznesi informal, ai i cili vazhdon në paligjshmëri të kryejë aktivitet, nuk ndikohet nga kjo dhe vazhdon punon normalisht, ndërkohë që biznesi formal dëmtohet deri në një farë mënyrë sepse kur ti vendos me urdhër dhe me një lloj detyrimi paga minimale, ai mund mos ketë mundësi ta përballojë ose do detyrohet të hyjë në kostot. Këto duhet të jenë në bazë të një trendi, në bazë të një formule të kontrolluar dhe një plani që ka bërë qeveria për sa i përket të ardhurave, pasi në momentin që ne vendosim pagën minimale, kanë rritje normalisht edhe sigurimet dhe gjitha që rëndojnë mbi xhepin e biznesit privat. Prej disa vitesh tregu është në presionin e rritjes së pagave për shkak të mungesës së punëtorëve. Paralelisht me këtë fenomen, evazioni në tregun e punës mbetet ende i lartë, ndërsa aplikimi i taksave mbi punën janë një tjetër element që po ndikojnë negativisht në formalizimin e tregut të pagave. Futja në trege disa tonelatave me mishpullet me mikrobin e salmonellës tregon nivelin e sigurisë ushqimore në Shqipëri. Ekspertë ndryshëm thonë se është i domosdoshëm shtimi i numrit të laboratorëve në pikat kufitare për të identifikuar në kohë produktet e rrezikshme. Pas skandalit me mishin e pulës të kontaminuar me salmonel që u importua nga Brazili në Shqipëri, ish zëvendës ministri i bujqësisë Alban Zusi sugjeron ngritjen e laboratorëve në pikat kufitare për të kryer analiza të shpejta për produktet ushqimore që futen në vendin tonë. Në pikat hyrëse të kemi laboratore, paktën laboratore për analizat të shpejta, analizat të cilat mund të dalin brenda disa orësh kur kemi dyshime. Natyrisht nuk është e kollaj që të bësh një laborator të mirë pajisur në 5-6 pika kufitare që ne kemi.
Laboratorët e mirë, laboratorët e specializuar mund të jenë edhe ato laboratorët qendror që ne kemi në Tiranë, në Suvi apo edhe ndonjë laborator tjetër privat i akredituar. Por në pikat hyrëse disa analiza bazike të shteta duhen bërë. Detyrim për bizneset, thonë njohësit e fushës, duhet të jetë edhe që produkti të magazinohet deri në daljen e përgjigjes së analizave. Në rastin konkret, sipas Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, kompania importuese AMG Food nuk e ka zbatuar urdhrin për magazinimin e mishit të pulës. Të gjitha bizneset ushqimore në kuadër të programeve të tyre të vetkontrollit mbi sigurinë ushqimore kanë detyrimin që her mbas herët në bazë të një plani të caktuar të bëjnë analiza të brendshme për vetkontroll përveç analizave zyrtare. Ajo çfarë duhet bërë gjithmonë është që në momentin që merret kampionatura duhet shkruar që kjo parti i mallit për X kohë duhet të qëndrojë e palvizur. Të premten AKU pranoi se në Shqipëri ishte futur një ngarkesë me fileto pule, nga e cila 7.9 ton rezultoi me salmonel. Administratori i kompanisë që importoi mishin, Arben Goxha, është në kërkim nga policia, ndërsa vëllai i tij dhe 3 inspektorë të AKU-s janë proceduar penalisht. Vlora është një nga qarqet ku është shënuar një rritje më theksuar e numrit të divorceve. Avokatët dhe psikologët ndajnë të njëjtin mendim se shkaqet kryesore lidhen me pasiguritë financiare të çifteve. Në Vlorë, numri i divorceve ka ardhur në rritje gjatë vitit 2024. Shumë çifte po i drejtohen gjykatës për zgjidhjen e martesave, duke reflektuar një tendencë shqetësuese. Ekspertët theksojnë se problemet ekonomike janë një nga arsyet kryesore të ndarjeve. Tani, qësa pikat e referimit janë këto të garancisë ekonomike, unë të gjej një person që më të garantoj ekonomikisht, logjikisht që kjo martesë nuk mund të jetë një martesë e qëndrueshme dhe nga momenti që mbaron vlera ekonomike, logjikisht në martesa shkon drejt zgjidhjes. Një tjetër faktor i rëndësishëm është mungesa e komunikimit mes partnerëve, por edhe ndryshimet sociale gjithashtu kanë ndikuar. Gratë sot janë më të pavarura ekonomikisht, duke mos e parë martesën si një detyrim të pakthyeshëm. Pra të jenë real me fëmijët e tyre, mos t'i gënjejnë ata në mënyrë që t'i lënë fëmijët të procesojnë gjithë ndjesitë negative që mund të vinë nga ndarja e prindërve dhe që patjetër vinë. Një tendencë në rritje është divorci me marrëveshje, i cili shmang procedurat e gjata gjyqësore dhe redukton konfliktet, sidomos kur ka fëmijë të përfshirë. Një lidhje martese dhe 2 persona vendosin që mos të vazhdojnë më tutje martesën me konsensus, janë disa procedura që edhe mund të evitohen. Pasojat sociale të divorceve janë të shumta, veçanërisht për fëmijët, të cilët shpesh përballen me vështirësi emocionale pas ndarjes së prindërve. Rritja e numrit të punësimit të grave, fushizimi i grave bën që ato të jenë më të afta për të marrë një vendim dhe të mos kenë më nevojë për partnerin e tyre në momentin që marrëdhënia nuk shkon. Ekspertët theksojnë nevojën për mbështetje psikologjike dhe këshillim për çiftet në krizë, por edhe për ata që kalojnë procesin e divorcit. Muzika e Antonio Vivaldit ka jehuar në kishën e Shën Franceskut në Gjuhadol të Shkodrës. Koncerti 4 stinët është pjesë e një programi të titulluar Simfoni Pranverore, që synon të jap më shumë hapësirë artit dhe kulturës. Shkodra mikpriti në një mbrëmje të veçantë muzikore kryeveprën e Antonio Vivaldit 4 stinët. Koncerti u mbajt në kishën e Shën Franceskut, Gjuhadol, dhe solli tingut magjik të muzikës baroke për të gjithë adhuruesit e artit. Orkestra e njohur, Albanian Chamber Orchestra, në ndrejtimin e violinistës virtuoze Abigaila Voshtina, solli një interpretim të jashtëzakonshëm të kësaj vepre ikonike. Ngjarja është pjesë e programit Simfoni Pranverore dhe vjen si një iniciativë për të promovuar artin dhe kulturën. Mendoj që muzika është e bekuar, muzika klasike është e bekuar, çdo lloj muzike, por muzika klasike është shkruar për kishta, që nga koha e Bachut. Shqipëria duhet të ketë strategjinë e saj të mbështetjes së muzikës klasike, që ajo të jetë një potencial turizmi si Venecia. Sot jetojmë në një botë digjitale e cila nuk na lejon neve që të kemi momente intime siç është muzika klasike. Është një muzikë e cila nuk tërheq vëmendjen e të gjithëve. Kështu që do duhej që me të vërtetë të incentivoj kjo gjë, të ishte,
pse jo t'ishte edhe një formë e turizmit, edhe muzika klasike. Ashtu si sot e ka Venecia, në çdo kishë Venecias, të gjesh të interpretuar këtë pjesë apo diçka tjetër, e cila i ofron turistëve në atë 1 orë, 3 orë, 2 ditë që jetojnë në Venecia, një pamje të tërës, asaj që ishte, domethënë, le të themi, kultura e atij vendit. I frymëzuar nga pikturat e peizazhit të artistit italian Marco Ricci, Antonio Vivaldi kompozitoi 4 stinët afërsisht mes 1720-s dhe 1723-shit, si dhe i botoi ato në Amsterdam në vitin 1725. 4 stinët përbëhet nga 4 koncerte, pranverë, verë, vjeshtë dhe dimër, secila në një formë të veçantë. I rikthehemi lajmit kryesor për sonte për ne në Vision Plus. Sonte pra fillon edicioni Ferma VIP 2 në ekranin e Vision Plus, i cili do të jetë në moderimin e Luana Vjolcës. Me Luanën do të jetë tani për ne Tea Sadiku. Po Tea. Përshëndetje Aleksandër, jam pikërisht me moderatoren e këtij formati, i cili për më shumë se 3 muaj do t'ju shoqëroj të gjithëve në ekranin e Vision Plus, por dhe në 2 kanalet e platformës String. Luana, përshëndetje. Së pari të uroj suksese në këtë rrugtim të ri tëndin. Dua të di pak si e parashikon të gjithë të eksperiencë si moderatore e Ferma VIP 2. Se kisha këtu skenarin kështu, kujtova thash taktik kështu një herë. Faleminderit, më keni gjetur pa përgatitur, me thënë vërtetën akoma nuk kam përfunduar këtë prekjen e fundit. Patjetër që emocion i ri, unë kam qef sfidat e reja, në fakt isha në kërkim të një sfide të re, kam qef të filloj gjithmonë nga fillimi, edhe kam qef të fitoj gjërat vet, kështu që mendoj që edhe ky do të jetë një fitim suksesi, siç kemi punuar dhe planifikojmë ta kemi. Çfarë pritet të sjellë Ferma VIP 2 në ekranin e Vision Plus? Ne nisim sonte, kështu që duam një herë që kjo mbrëmje magjike të mbërthejë shqiptarët sonte, të argëtohen me ne, se ky është qëllimi kryesor i gjithë projekteve që unë marr përsipër, dua që shqiptarët të argëtohen dhe të harrojnë ato hallet paktën për ato. Do thoya për 2 orë, por në fakt është një 4 orë programi sonte, kështu që kemi natë gjatë përpara, edhe do festojmë kështu edhe natën e dytë të festës së Bajramit me gjithë besimtarët shqiptar që sonte kishin ditë pushimi. Çfarë pritet? Mendojmë që do jetë një rrugë e gjatë e suksesshme, edhe patjetër që fermerët janë ata që e kanë në dorë për ta kthyer këtë program, këtë reality show në një sukses. Ndaj presim që të prezantojmë ata sonte. Na ndajnë më pak se 2 orë nga fillimi i spektaklit. Mund na zbulosh sa fermerë do të bëhen pjesë e kastit, dhe një surprizë tjetër të vogël, kush do të shoqërojë ty në të gjithë këtë rrugtim? 16 konkurrentë do të bëhen sonte pjesë e Fermës, emrat MNZ, por edhe emra të spikatur të cilët ende ndoshta nuk janë shpërfaqur ashtu siç duhet në publik. Jam e bindur që në fund të mbrëmjes, kur të kemi një panoramë të gjithë 16 konkurrentëve, ashtu siç ne kemi parë teksa ishin në tavolinë të 16 të rreshtuar, edhe publiku do jetë i kënaqur me hyrjet që do të ketë. Do të ketë patjetër surpriza, do të ketë muzikë, se ku jam unë nuk kemi pa muzikë. Do të kemi bashkim shqiptarëve, ashtu siç unë dua gjithmonë të bëj, do të kemi shqiptarë nga Kosova, nga Maqedonia, po ashtu kajsës dua t'ju them gjitha. Do të kemi një ekuacion matematikor për ta zgjidhur, një surprizë interesante në fillim të mbrëmjes që do zbërthehet nga mesi i mbrëmjes, performancë muzikore i tash, se s'dua t'i them gjitha tani. Do të ketë gjithashtu një kryeplak që do të shoqëroj ty. Do të ketë një kryeplak, ai deri diku është zbuluar, kështu që ta themi emrin thua ti. E doni ju, ë? Hajde po ja themi një gjë, meqense është pjesë e familjes së Vizionit, është Albano Bogdo. Unë të falenderoj shumë dhe të uroj edhe një herë suksese në gjithë këtë rrugtim. Faleminderit shumë, sukses i përbashkët. Aleksandër, duke qenë se edhe pak orë na ndajnë deri nga fillimi i spektaklit, unë ftoj të gjithë teleshikuesit që të mos i ndajnë ekranit të Vision Plus në orën 21. Ishte drejt për së drejt Tea Sadiku dhe këtu përfundon edicioni qendror i lajmeve për sot e hënë 31 mars. Ju urojmë mbrëmje të këndshme.